Mirë se erdhët në emisionin shpejt dhe shishëm. Sot do t'ju përgatisim supën më të shpejt që keni bënë herë, supë me patate. Patate të freskëta. Paguaj me kartelat e ProCredit Bankës. Marrim patatet. I bojmë në rend. Kjo është supa më shpejta edhe shumë e shishme është. Të në ardhë kur përgatisim në e kofsh pulës ose krejt pulës, longin cilin e zim pulën, vazhdimisht e rrujim. Nuk e hudhim, e lojmë frigoriferën temperaturës soft, e nojmë longin e pulës, e njës me vlu, e hudhim patatën, I thash të është supë shumë e shpeta, ama është edhe shishme. Morim biber në zi. Melmesat, ju kumë thonë si pas shijes edhe të shijes. Morim edhe mësë mi u të biber në zi. Kumpirat i përgat i përdojmë. Kumpirat. Tri, tash për kemi në qdo kohë dhe dimni të kemi në trek, kompjer tri. Mujmë i shtu pak vaj u liri, jo shumë. Në unën qeter marim kopër të fest, e përgatisim. E prejmë im. Edhe marim një in, qesim kopër në fest. Këtë mos e ndrydhin me kujdes i largohim forët e ndrydhin sa më shumë kopërin e fresin edhe lojim kjo duhet me vlu 5 dhe në 10 minuta vare qëfar patate kina marrë në trek ju thash patatet e reja i përgatisim më shpeta patatet ma të vjetra ma kadal premja patatet ju spjegova bot në këtë pjesë të rendës edhe kjo është supë shumë e mirë shumë e ushqyshme ku ta përvojnë e kini më binë që është e shpet edhe e shishme pak para se mi largu zemit e qesim limonin me kopër të fest e loj me vlu edhe 2-3 minuta perut një naptuj në form në mënyrë naturale tani me linjën e mishit të freskët marim një jenë Ja, kjo ishte e tëra për sëtë, supë me patate, shpejt dhe shishim, mirë pafshim në emisionin ashtëm. Një falem dirë.